sheh më shtatzanin. Eni Vasili ndan fotot e para me barkun e rrumbullakosur. Vasili konfirmoi fjalët e kryeministrit duke pranuar kështu edhe shtatzanin për herë të parë publikisht. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje ju kanë dar në llogarinë e saj në Instagram fotot e para me barkun e rrumbullakosur të shkrepura po nga paparacët. Dhe meqense paparaci i gazetës nxitoi të jepte lajmin përpara meje, u ndjej detyruar të sillte fotot të paktën. Thanks. Jeni të falur nga ana ime, ka shkruar gazetaria duke lënë të kuptohet se së shpejti mund të shohim të tjera foto nga shtatzania e saj. Me sa duke, dashuria disa vjeçare e moderatores me inxhinierin e quajtur Armand ka marrë një tjetër dimension, i cili disa kohë më parë braktisi Londrën për të jetuar në Shqipëri me Enin, e cila nuk mund të ishte dorë dot nga gazetaria.